kati sa me laqe të cilat nuk kanë ndonjë angazhim tjetër. Jashtë se ata kërkojnë vendet ku përmendat Allahu Xhelashanu, ku bëhet thirrje në rrugt Allahu Xhelashanu. Edhe bie fjala zatetin, zatetin këto për shembull, ose dikun tjetër se pa marrë bazë. Edhe kur zateken atë, ajo me laqe, apo qëto që e kanë atë detyrë që kërkojnë një gjëtë të tilë, si qëtoj për shemëll kërë kërkojnë një kompjuter për shemëll, apo një send pa marë prasysh që e ke kërku, por së në ke gjithë. Edhe qka bënë? Pas taj u tregonë dhe tjerve, se në filon vendi kishte atë që e kërkojnë. Edhe ajo me laqe, thotë, e gjetëm vendin që e kërkonim. Edhe vend. E rrethekojnë, e rrethojnë faktikisht atë vendin. Hadithi vërtet i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe në forma të ndryshme shpjegohet, thuhet kjo hadith. E rrethojnë aq konkurrencë e madhe paraqitet që të prezentojnë me laqet në atë vend. A ne që ka bëjmë në të kundërta. Aqë konkurence e madhe, sa që ata njëra mbi tjetërën reshtohen, para me ndo, dhe reshtimi i tyne, reshti i tyne, arin deri në arsh, në arshin Allahu Xhelashanu, me hadith. Ndërsa, pre ati vendit, del dritë, po, nur, themi më me arabisht. Allahu Xhelashanu i pyet me laqet. Thot, qka bëni? Qka bëni atje? Ato, Allahu e din më së miri, por që dhe del në shesh vlera e prezentimit në vende ku flitet për Allah, të del në shesh. Thot ishim në filon vendin, thot në regull, qka kërkonin ata? Thot ata kërkonin që ti largësh nga zjarë i gjehendemit. Thot me laqet e mija, a e kanë pa zjarë i gjehendemit ata? Me sytë të tyre? Thot jo, se kanë pa. Në regull. Thot, po sikur ta shihnin ata, qka dhe të bonin? Dhe të tërkonin më tepër që ti largojsh o Zot nga a i vend i keq. Atër thot Allahu Xhelashanu, dëshmoni se unë u i me laqet e mija, dëshmoni Allahu Xhelashanu për hir të këtyre punve ku flitet për hir të Allahu Xhelashanu. Thot dëshmoni me laqet e mija se unë ata i fala, i shpëtova nga zjarë i gjehenemit ata. Pra, të themi se të gjitha i dish, po vetëm se ke prezentu, ke shpëtu me dëshmi, para me ndoni të Allahut, ke shpëtu nga qka? Nga zjarë i gjehenemit. Pas e thot, qka kërkonin diçka tjetër ata? Thot, po ata kërkonin që ti futish në gjenet. Allahu e din më së miri se qka kërkonin ne. Po, të del në shesh, si që e përmenda. Vlera asa. Thot kërkonin ata që ti futish në gjenet. E kanë pa gjenetin, thot ata? Jo se kanë pa. Po normal në përmet për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Thot si kur ta shihnin ata, qka të të bonin? Më tepër të të kërkonin. Thot dëshmoni me laqet e mija. Se unë ata i futa në gjenet. E tash, transmitimet sakta jonë këto. Po ne ja kërkojmë diçka tjetër. Jashtë se kësaj, që Allahu Xhelashanu në shpëton nga zjarri i gjehenemit, edhe të në fut në gjennet, nuk kemi a bo për atyre që si Rabia Adevija, s'kene arrit dhe rita jo shkallë, ne isha la arrim dhe rita jo shkallë, që të themi se, o Zot, unë nuk të adhuroj, ty nga se frikohëm për zjarit, dhe
kam dëshirë për shembull të hinë në xhennet. Por unë të adhuroj ty pse e meriton adhurimin. Si na bë për këtyre ne? Ndë. Po inshallah Allahu xhëlalu në herë na bën për këtyre që thon në një e pastaj për këtyre. Se shkojnë me shkallë gjërat. Pra mendoj se nuk ka nevojë më tepër flasëm lidhur me këtë, se sa e vlefshme është të ndiqen faktikisht vendet ku flitet për hir të Allahut xhëlalu dhe çka fiton njeriu. Do të përmendë edhe një variant tjetër të hadithit lidhur me këtë një çështje. Thot Allahu xhëlalu për nder të fjalëve që fliten aty, një melaqe e cakton, edhe thot, ty tash e ke për obligim që tu amarësh kret gjunahet. Gjunahet që i kanë ba, a pak bëm gjunahet ne. Ne i natë fundosët në gjunah. Më bëj vesh, jo dherim vesh. Edhe u amere, melaqe, që faktisht ne i ka marë, që konkretisht të themi, ne i ka marë. Edhe kur përfundon me zhlisi, biseda për hirtë Allahot, thot, o Zot, qka të bëj? Tash, qka të bëj? A tu a këthej pra? Thot, për hirë të ati vendit, edhe të fjarëve që janë thonë dhe të takimi që janë është bo për hirën time, nuk më takon mua që unë të vamarë ma atë gjunahe. Falu që ofshit. Të shlyjera janë atë gjunahe. Deljeri ju. Melaqa qohatë dhe thotë, o Zotë, për njëri, një prej tyre, nuk ishar që të ndëgjoje, s'kishar të ndëgjoje. Fali më mendoj, dikush të thonë, për dika. Kalzove me dojë. A nuk ishar për atë punë. Për çka? Tha, a i kishar të takohat me dika. Ma, pa marë prasish. Thot, edhe ati, fali qofshin, të shlira qofshin. Edhe ati, për hirë dhe vlerës që e ka ai vend, ai tubim.